Kush është përjashtuar padrejtësisht nga ndihma ekonomike do të riintegrohet. Kryeministri Edi Rama gjatë vizitës tek një familje në Urën Vajgurore e cila përfitoi ndihmën e plotë ekonomike nëpërmjet skemës së re, deklaroi se kush është përjashtuar padrejtësisht nga ndihma ekonomike do të riintegrohet. Rama gjithashtu ka theksuar se nuk do të ketë ndihmë ekonomike për personat që aftë për punë. Duke cilësuar skemën e re një rregullim i listës së atyre që përfitonin duke mos e merituar atë, kryeministri ka thënë se në këtë skemë bëhet kontrolli i çdo subjekti tek tatimet, hipoteka, transporti e të tjerë, në mënyrë që të skualifikohen ata që e përfitojnë padrejtësisht. Ka një pjesë minimale që është marzhi i gabimit të sistemit, që ne po e verifikojmë dhe të gjithë ata që pas verifikimit do të rezultojnë të përjashtuar jo për shkak të abuzimit, por të sistemit, do të riintegrohen, është shprehu Rama. Gjithashtu, ministrja Mana Stirliu shpjegoi se cili do të jetë roli pushtetit vendor në këtë proces. Grupet e punës të administratorëve social të bashkive, të inspektorëve të shërbimit social dhe ata të prefekturave po shkojnë në çdo familje, edhe tek ata që kanë përfituar ndihmën, duke verifikuar çdo familje, deklaroi Mana Stirliu. Ndihma ekonomike i akordohet përfituesve për një afat 5-vjeçar dhe kombinohet me shërbimet sociale.